Unë jam Safie Sadik Ishaini, magjistre e shkencave të informatikës, pedagoge në universitet dhe kandidate për deputete në zonën e dytë zgjedhore nga koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Në këtë fushat, po ju drejtohem me kërkesën që ta mbështesni koalicionin ton tash është koha, për arsye në vetme se ne po garojmë në këtë zgjedhje, pa premtime patetike dhe pa zotime utopike. Identiteti jon i vetëm në këtë fushat është programi ynë Shtet për të gjithë. Një program i dizajnuar mbi fakte objektive, analizat e detajuara dhe ofertë të realizueshme. Të nderuar qytetar, ekonomia e Maqedonisë së Veriut karakterizohet me performancë të pamjaftueshme zhvillimore krahasuar me vendet e rajonit, por edhe me potencialin e vet. Me normë mesatare të rritjes ekonomike prej 3%, është i pamundur përmirësimi më serioz i standardit jetësor të qytetarëve. Arsyet e rritjes së pamjaftueshme ekonomike janë të shumta. Prandaj, programi ynë Shtet për të gjithë parashikon rritje ekonomike prej 4 deri në 5%, që të mund të ngrihet standardi i jetës dhe të mundësohet zhvillim ekonomik. Gjatë 4 viteve të mandatit të qeverisë, koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa parashep ballafaqim të gucimshëm me problemet reale ekonomike të vendit, duke ofruar alternativë për ndryshime rrënjësore të politikave ekonomike. Kjo me qëllim të rritjes së qëndrueshmërisë dhe afatgjatje ekonomike. Ne në qeverisjen tonë do të angazhohemi për përmirësimin e performancës së përgjithshme zhvillimore, ekonomike të vendit dhe zvoglimin e pabarazive. Prioritetet tona kryesore do jenë sjellja e një qeverisje kualitative dhe rritja e efikasitetit të institucioneve, përmirësimi i strukturës buxhetore në favor të shpenzimeve produktive dhe alokimi efikas i burimeve në sektor me përparësi konkurruese, decentralizim fiskal, funksional dhe shpërndarja e drejtë të ardhurat shtetërore, zvoglimi i hendeku ndërmjet rajoneve zhvillimore, mbështetja e ndërmarrjeve vendore dhe inovacionit, rritja e investimeve të huaja dhe desegregimi i tyre etnik, zhbërja e monopoleve dhe rritja e efikasitetit të ndërmarrjeve publike. Në program është projektuar hartimi i planit për revitalizimin e vendbanimeve, që kap shifrën mbi 500 milion eurosh. Me këtë plan do të ndryshojë rrënjësisht standardi jetësor dhe mirëqenia e qytetarëve, zgjidhja nevojave elementare jetësore, si uji i pishëm, kanalizimi, asfaltimi dhe ndriçimi vendbanimeve janë tema që do t'i absolvojmë në mandatin ton 4-vjeçar.